Tensioni i dy ditëve më parë në salën e gjyqit sot është vendosur për para gjukatës e shkallës e parë të Vlorës. Janë antarë të familjes Muslimi, të cilët kanë shpërthyer në ulurima dhe janë konfliktuar me uniformat blu pas dhënjes së masës së sigurisë, ku ula në burg fatos Muslimi, ndërsa u liruan dy vëllezërit e tjerë. Gjatë gjykimit ka pasur edhe shtrëmbërim të fakteve, pasi është ngatruar me dashje nga ana e gjyqtarëve personi që duhet të qëndronte në burg. Prap, duhet të qëndronte në burg Elmaz Muslimi, ndërkohë që kanë mbajtur fatosh Muslimin. Elmaz Muslimi është personi me syze që ka prekur gjyqtarin dhe nuk kanë mbajtur në burg Elmazi, sepse Elmazi është me raport mjekësor, por kanë mbajtur fatosh Muslimin. Të tre u përfshin në konflikt me gjyqtarin Arçile Basho dy ditë më parë, të pakënaqur me vendimin për pronën. Vajza e njërit prej vëllezërve, Griselda Muslimi, ish kandidate LSI-s për Vlorën, tha se çështjen do ta çojë në SPAK. Në 2010 ne kemi lidhur një kontrat shkëmbimi me dy firma ndërtuese, përkatësisht firma Trial SHPK me administrator zotin Kreshnik Tepelena, i cili sot është në drejtori portit të Vlorës dhe gjithashtu është këshilltar në këshillin bashkiak prej vitesh, ka qenë edhe drejtor në 2017 në KSH-s në Vlorë. Administrator i firmës tjetër ndërtuese që ne kemi lidhur kontrat shkëmbimi është edhe zoti Adem Shehaj. Në vitin 2015, kjo pronë, por jo vetëm, pra prona tona janë shitur nga administratorët e firmës nga 2-3 herë. Një tjetër familjare hedh akuzat e rënda për korrupsionin ndaj gjyqtarëve të Vlorës. Unë mbaj certifikatën, ai boti e blen, merr akt notarial dhe mua ma merr që e kam me certifikat, dhe atë tjetrin e letë lirë. Gjykaci merr lekët dhe s'më duhet fare dhe se kam pare kam fakt, sepse është kjo çështje është ai gjykat që nuk lejohet të shkelje, është e treta herë që e gjykon. Familja Muslimi ka dhënë tokën për ndërtim në këmbim të disa apartamenteve në pallatin që është ndërtuar në lagjen Lef Salata. Prej 11 vitesh, ata janë në konflikt me ndërtuesit, pasi pretendojnë se apartamentet janë shitur dy herë, por ndryshe u shpreh gjykata, e cila vendosi në favor të ndërtuesve.